Vitet e fundit, ndërmarrja e ujës sjellës kanalizimeve të lushnjës ka hedhur një hap të guximshëm me synimin afat shkurtër për furnizimin me ujë 24 orë pa ndërprerje të qytetit. Pushteti vendor në bashkëpunim me operatorët e huaj ka mbështetur rekonstruksionin total të rrjetit të ujës sjellësit dhe fakti që sot qyteti ka ujë të rrjedhshëm e me orar të zgjatur e në përqindje më të madhe të abonentëve kanë 24 orë ujë është tregues pozitiv i punës që po bëhet. Nga biseda me drejtues të ujës sjellës kanalizimeve informohemi se sa afërmi qyteti i Lushnjës do të jetë ndoshta i pari në Republikë që do të heqë depozitat nga tarasat, sepse synimi i operatorit është që qyteti të furnizohet me 24 orë ujë pa ndërprerje dhe kjo gjë ka filluar. Në pritjet e realizimit të kësaj nisme, që është edhe një siharik i mirë për të gjithë, televizioni 4 Plus kontaktoi sot disa qytetarë dhe mori mendimin e tyre se si e presin ata zbatimin e kësaj nisme, por mendimet janë të ndryshme. 24 orë të rritshëm pa depozit. Në ju nuk përdoni depozit? Jo, nuk përdoni. Ujësia si pritët të nëma një aksion për hekën e depozitave, ju dhe ta hikën? Po që duha, unë du të heq. Ujë nuk vjen 24 orë, por unë kam depozitë dhe mush ka disa orë ujë, mund të ketë deri në 10 orë ujë, jo më tepër. Ujë është jetë, thot një shprehje e popullit tonë. Ai duhet familjes në çdo orë të ditës e të natës. Kështu që bashkë me optimizëm për krijimin e stabilitetit në furnizimin e rregullt me ujë pa ndërprerje, ndërmarrja po teston me hollësi çdo detaj, çdo lagje, çdo pallat me qëllim që të realizohet më e mira e mundshme në dobi të jetës së qytetarëve. Prania e depozitave mbi tarasat rëndon në ekonominë e banorëve të kateve të sipërm, sepse ata bëhen viktima të shkatërrimit të letër katërmas shtresës mbrojtëse të tarasës, nga që banorët hipin e zbresin e taras për hallet e depozitave të tyre. Qytetarët shkojnë akoma më tej me mendimet e tyre duke pohuar se uji i depozitave është ujë i ndenjur dhe me bakterie të dëmshme për shëndetin, kështu që duhet punuar që uji i rrjedhshëm që vjen në shtëpi të jetë i kontrolluar dhe i pishëm. Para disa ditve i kemi pasur furnizoheshin me ujë rregullisht 24 orë. Duke filluar që nga dje dhe sot, ndërpritet që në mëngjes edhe vjen bazitë e vonë ujë. Detyrimisht përdorim ujin e depozitës, gjë që s'është normale sepse nga përdorimi disa vjeçar, ato janë mbushur me bakterie, me mikrobe, gjëra që ata ndërtojnë shëndetin tonë. Së pari një ujësjellësin së bashku me këshillin bashkiak, të cilët ata marrin vendimin, duhet i garantojnë qytetarëve të Lushnjës sigurimin 24 orë të ujit të pishëm dhe të jetë i pishëm. Pastaj të fillojnë heqjen e depozitave. Se në rast të se energjia elektrike do ndërpritet, do bëhet me këto fashën, do ketë orare të reduktuara të energjisë elektrike, kush do ta furnizoj me ujë 24 orë qytetin? Atëherë ne do mbetim pa ujë. Moshat tona, fëmijët, tualetet në ratë të parë kanë nevojë për ujë të rrjedhshëm në mënyrë të krijosh pastërtinë dhe higjienë në shtëpi. Edhe unë jam dakord të heqin depozitat. Nuk duhet të ketë asnjë depozit, sepse po ti shikosh atje ku jam unë në shtëpi, shikon gjithë Lushnjën, vetëm ndriçojnë depozitat në të gjitha pallatet. Ka ardhur kuaj që ti jet. Lushnja nuk vuan për ujë, vuan për administrim të ujit. Pavarësisht opinioneve të ndryshme të qytetarëve, drejtori i ujës sjellësit dhe administrata e tij janë të vendosur që qytetit t'i japin 24 orë ujë, kështu që depozitat natyrshëm do të dalin nga funksioni dhe kjo gjë është duke u bërë realitet. Lushnja ka shumë ujin me bollëk, por duhet administruar. Shpresat e qytetarëve janë që sa më shpejt të marrë fund përdorimi i depozitave.